Me çeljen e sezonit turistik nuk rritet vetëm numri i turistëve. Bashme kërkesën e lartë ka nisur të rriten edhe çmimet. Ato të akomodimit, por edhe produkteve që konsumohen. Janë disa faktorë që ndikojnë këtë gjë, si së pari janë rritja e çmimeve të produkteve në blerje, kursi i euros, dhe gjithashtu rritja e kërkesës. Jemi në kushtet që janë të ndikuara nga mungesa e fuqisë punëtore. Është rritur shumë produkti, çmimi i produktit pas i peshkut, është fuqia punëtore që nuk ka. Një sipërmarrës në zonën e Nartës druhet se rritja e çmimeve dhe një zhvillim kaq i shpejtë mund të çojë në uljen e numrit të turistëve. Po normalisht ndikon, se pastaj të kalojmë në stadin e Kroacisë, një rritje e çmimeve dhe një zhvillim i shpejtë turizmit çojnë atë që ul numri i turistëve goxha. Duket një tem një çmim tavan. Turistët e çmimit mos të kalojnë në abuzim. Shoqatat e turistëve ngrenë si shqetësim rritjen e taksave, por nga ana tjetër pranojnë abuzimet me çmimet nga ana e biznesit në vend. Kostot e çdo biznesi janë rritur diku te 40%, por ne kemi vendosur për shkak edhe të konkurrencës së shëndetshme që rritjen përfundimtare të kostos të produktit, një pjesë të këtyre kostove ta mbajmë vetë dhe të jemi diku jo më lart se 15-20% të rritjes së çmimeve. Pritshmëritë të biznesit në Vlorë janë edhe më të larta se një vit më parë.